në Gjermani sa i përket këtij qëndrimi të fundit të shtetit të Gjermanisë. Zonja Edari, faleminderit shumë për kohën. Mendoj qofshi, ju faleminderit për ftesën. Zonja Edari, për të bërë një përmbledhje, çfarë po ndodh me qëndrimin e Gjermanisë në raport me Kosovën? Duket se tashmë është në linjë me kërkesën e Francës që të kushtëzohet çështja e asociacionit të komunave me shumicë serbe për votën në Këshillin e Evropës. Po, vullnet, në fakt ne kemi biseduar edhe në emisionet e mëhershme që Gjermania nuk është ai vend i cili në formë transparente, domethënë i artikulon ato kërkesat e saj apo presionin që e bën ndaj Kosovës, gjithsesi kryeministrit Kurti. Megjithatë, duhet të them që kjo çështje ka qenë pak a shumë e dishme, ndonëse ky problem nuk është vetëm problemi tanishëm, por është një çështje e cila ka ndodhur shumë më parë. Ndoshta për ta shpjeguar pak më thellësisht këtë gjë, duhet të vemi që në kohën kur ka mbaruar lufta në Kosovë, domethënë me konferencën e Rambujes, aty pak a shumë është cementuar çështja e asociacionit me shumicë serbe. Pastaj gjithashtu kjo është bërë edhe pasi që është bërë konferenca në Bruxelles, domethënë ku është biseduar rreth normalizimit të Serbisë dhe Kosovës, dhe pastaj pas kësaj konference pak a shumë gjithë kjo është vënë pothuajse në sfond, për duke menduar apo duke shpresuar se mos ndoshta do të ketë lëvizje në këtë drejtim. Mirë po, shihet që tani Franca gjithmonë edhe historikisht ka qenë domethënë një lloj, të themi në formë më dramatike, aleate e Serbisë. Ajo është parë në kohën kur për shembull ka stacionuar trupat e saj në Mitrovicë apo në veriun e Kosovës. Pastaj është parë edhe kur krye administratori i UNMIK-ut ka qenë francez Bernard Kushner, dhe që në atë kohë, ndonëse Gjermania nuk e ka thënë këtë haptazi, paka shumë Gjermania i ka heshtur rreth këtyre vendimeve që janë bërë nga ana e Francës, dhe si që thash, ndonëse Gjermania është më e heshtur, më e rezervuar sa i përket një presioni moderat ndaj çështjes së Kosovës, prapë se prapë, me gjithë diferencat që Gjermania i ka me Francën, në këtë kontekst, në këtë pikë, Gjermania dakordohet me Francën. Fatkeqësisht janë koordinuar në këtë drejtim, dhe ju e keni parë që dhe në takimin e mëparshëm kur Kurti ishte në Berlin që u takua me ministrën e jashtëme Baerbock, dhe gjithashtu edhe pati telefonat me homologun e tij, pra kancelarin Scholz, aty pak a shumë është bërë në formë transparente dhe janë bërë shumë më konkrete kërkesa që të implementohet asociacioni dhe gjithashtu edhe të bisedohet rreth statusit. Zonjëdori, me qenë se po e përmendni këtë detaj, pra një pyetje krejt fundit sepse kemi edhe kohën pak kufizuar, dua të di se cili është, të themi, diskursi në Gjermani, nëse po diskutohet ky qëndrim i Gjermanisë qoftë nga politikë bërës atje, pra qasja e Gjermanisë në raport me këtë kërkesë eksplicite ndaj Kosovës. Janë dy çështje të atem shkurt të vullnet. Dëmëthën, këtu, dëmëthën, Gjermania është në pajtim. Tani ka pasur edhe një prononcim nga Ministria e Jashtme, se gjithashtu dhe Ministria e Jashtme do të pajtohet edhe me vendimet që do t'i bëjnë vendet antare apo ministrat e jashtëm antar të Bashkimit Evropian, kur do të bëhet tani më 17 maj mbledhja e Komitetit të Ministrave të Jashtëm. Kështu pra, do më thënë, kjo është një qështje, dhe sigurisht se këtu do të dakordohen që të implementohet kjo qështje, por edhe pika e dytë, edhe që është shumë e rëndësi, ka mundësi, por kjo është vetëm një spekulim që mos ndoshta për shkak se do të ketë mos pajtime, tani e dëgjuam mos pajtimin nga ana e kryeministrit Kurti që të kushtëzohet në lidhje me këtë çështje, se mos ndoshta ato të prolongohet apo ndoshta do të shtyhet vendimi i Këshillit të Evropës në lidhje me antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Zonja Edari, faleminderit shumë për paraqitjen e drejtë për drejtë në Infomagazin dhe gatishmërinë që gjithmonë të jepni mendimin tuaj, opinionin sa i përket zhvillimeve, sidomos që ndërlidhen me shtetin gjerman. Faleminderit shumë. Ju lutem. Derisa në vazhdim flasim për presidentin e vendit Vjosa Osmani, e cila po qëndron për vizitë zyrtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku është takuar me guvernatorin e Teksasit Greg Abbott. Me të kanë diskutuar për thellimin